E vetmia kompani shtetërore, ajo Alpetrol, do të privatizohet. Për ministrin e energjetikës Damian Gjiknuri, kjo është perspektiva e kompanisë, por jo e rezervave të nëntokës. Do unë them, që në qofë se të shkote rruga e privatizimit, dhe besoj drejt asaj rruge, privatizimi i Alpetrol do të thotë Alpetroli me të drejtat që ka përsa i përket licencave dhe mbi gjitha ato që trashgon për kapacitetin që ka si kompani së bashku me asetet e saj. Por jo me të drejta mbi bloqet të pashfrytzuara, të cilat normalisht do t'i ketë shteti dhe do t'i jap me konkurim kompanive të interesuara. I pranishëm në ambientet e kompanisë në Fier, Gjiknuri nuk u largua pa lëmë porosi për Alpetrol, por edhe për Bankers Petroleum. Do t'ju lutesha si ndërmarrje që keni dhe mundësitë financiare të mund ta mbështesni këtë proces në mënyrë që nëse do të ketë probleme të tilla, ne mos jemi më të panjohur për atë që ka ndodhur, por japim një përgjigje publikut se vijnë këto, ku janë këto lëkundje sismike dhe të shkojë përgjësia deri në fund. Kalimi i Alpetrolit në administrim privat ka dështuar gjatë përpjekjeve të fundit. Pritet rinisja e procedurave për destinacionin përfundimtar të kësaj kompanie.